Umblodhëm për të shprehur pak natësi që u pëzullua puna në rrugën A në kryeqytet. Mirë po, dikujt nuk po i pëlqen ky veprim i fqinjeve të ti, që po kundërshtojnë pëzullimin e punimeve në rrugën që lidhet me kolektorin në Lagjen Kalabria. Megjithatë, synimi i banorëve nuk u ndal. Ne jemi pro vazhdimit punëve, mos të ndalet puna, të zhvillohet edhe mëshiri. Ne jemi edhe duke pritur edhe planin rregullativ të mëshirit, që ai do të përfundojë besoj që si nuk ka premtuar. Po një ndërto, kolektori është i domosdoshëm. Njëri nga banorët e diagnostifikoi me terme mjekësore gjendjen në këtë lagje. Lagja u mbet zorçore, kjo është gjunah është. Çka është u bë këtu? Rrafshë 10 vjet ky kolektor po ndreqe, s'po ndreqe këtu, lo janë interesat që pe bllokojnë sa herë po dojnë. Veç kundërmimit të rëndë nga kanalizimi, një tjetër banor hallka edhe dimrin. Sa sezona e dimrit, shëse çfarë lloçi 75 vjet ka dhënë me kaluna, sa den që lehen ditje fëmia me kolica e pleshtë. Gjatë kohës së protestës aty kishte punëtorë që po punonin në realizimin e projektit. Zyrtarja për media në komunën e Prishtinës, Arbresha Fazliu, i tha klanit se as kompania e as kryeqyteti nuk e kanë pranuar zyrtarisht vendimin për pezullimin e punimeve. Por në rast se ndërpritën punimet në këtë rrugë, banorët paralajmërojnë vazhdimin e protestave. Pa dhe pranë ministrisë pushtetit, domethënë për planifikim hapësinor që është ministria, po edhe komunës. Për të gjitha të drejta tona